on this day. 1847 lindi shpiksi i elektricitetit, legjenda e telekomunikacionit Thomas Edison. 1926 lindi Regina Leslie Nielsen. Nielsen ishte një aktor kanadez, komedian dhe producent. 1934 lindi Manuel Noriega, general që u shndrua në diktator të Panamas. 1936 ditëlindja e aktorit veteran të Hollywoodit Burt Reynolds. 1962 sot feston ditëlindjen Sheryl Crow. Këngëtarja e popit është nominuar mbi 30 herë për çmimin Grammy. 1964 ka ditën e lindjes Sarah Palin, ish kandidatja republikane për zëvendës presidente në 2008, shndruar tashmë në një personazh të famshëm televiziv. 1969 sot ka ditëlindjen Jennifer Aniston, aktoreja e famshme e serialit Friends, ish bashkëshortja e Brad Pitt. 1981 lindi Kelly Rowland, këngëtarja fituese e çmimit Grammy në muzikë. 1992 sot ka lindur dhe Taylor Lautner, aktori i Twilight Saga.